por do të jetë luftë e stërgjatur, duke nisur që nga në varësi të gradëve të diellit të tyre. Kalojmë te binjakët, të cilët marsi te gaforia, më në fund do të bëjnë ndryshime thelbësore në mënyrën se si do të pozicionohen për dy çështje. E para ndaj jetës së tyre personale, më në fund do të fillojë një periudhë produktive në kuptimin e drejtë për drejtë, mbas një periudhe të stërgjatur. Pushimi. Me të vështirësish, jo nuk ka qenë pushim se janë në luftë me veten që në fundin e gushtit vjet, por okay. Duke qenë që deri vjet në fundin e gushtit kanë pasur një periudhë goxha të vështirë në zhvillimet e tyre profesionale, po luftojnë shumë për ndryshimin e tyre nga gushti deri ditën e nesërme dhe tani duket sikur frutet e punës do të kenë shumë të thjeshta për të qenë më të shpejta, më produktivë, më të ndjen më mirë dhe më rehat me atë çfarë përfaqëson profesioni i tyre. Ky është një ndryshim shumë i madh për binjakën sepse kur janë mirë me punën, kur janë mirë me produktin, me atë çfarë prodhojnë, duket sikur rregullohen dhe janë shumë mirë me humorin e tyre. Kur nuk janë mirë, këtu ka një ankth, një nervozizëm dhe lidhin direkt me vlerat e vete që jo gjithmonë shkojnë, por që ashtu e lidhin ata. Ndërsa për sa i përket këtij Plutoni, me çështjet e prindërve do në fakt do të duhet të merren, kështu që nisur nga fundi marsit dhe gjithë muajin prill deri në 20 majt, do të ishte mirë që të kujdesen, të bëjnë një kontroll, të bëjnë një rivendosje për të marrë masat, për të pasur sa më gjatë mirë dhe të shëndetshëm. Kalojmë te gaforia, të cilët të fundin e javës është mirë që të gjeni një mënyrë për të qenë jashtë shtëpie, për të takuar me njerëz të rinj, për të ndarë idetë e punës me të tjerët, sepse jeni një pjesë e mirë tyre, janë në prag zhvillimesh të reja profesionale. Marsi te gaforia do të bëjë të mundur që ata që presin punë prej kosh, që presin të pozicionohen në çështje pune apo të marrin mendim apo të kenë nisje të reja pune, duket sikur ky muaj e bën shumë të lehtë dhe shumë të prekshëm. Po thuaj se të gjithë do kenë një prekje të re, një nisje të re, një iniciativë të re apo një ide të re, nisur nga darka e ditës së nesërme deri në datën 20 të majit. Për sa i përket Plutonit tek ujorët, do të duhet të jeni të kujdesshëm me sy tuaj dhe me mushkërit tuaj. Ta them ty, po ti je shumë i ri, po flas për ata që janë të moshave të rritura, do të duhet një herë në vit të kontrollojnë sistemin imunitar dhe sirt e tyre. Kështu që të jeni të kujdesshëm sepse vërshinjat e ujit, të paktën në trevjeçarin e parë ku përfshi dhe vetën time, do të lidhet drejt për drejt me pjesën e fizikut. Kështu që gaforet e moshës së rritur do të duhet ta kontrollojnë dhe kanë të gjitha mundësitë që të japin cilësi trupit të vet.